Kirmen Uribe, welcome in Albania. Thank you. Tungjatjeta. Tungjatjeta. You are here in Tirana. Ndodheni në Tiranë për të prezantuar romanin Bilbao, New York, Bilbao, romani juaj I parë I shkruar në vitin 2008. Falti, keni udhëtuar në gjithë botën. Mund thoni diçka për këtë përboj? Bilbao, New York, Bilbao is a really special book for me. Bilbao, New York, Bilbao është vërtet libër I veçantë për mua, I shkruar në gjuhën baske. Para se të vinte ky roman, kam shkruar kryesisht poezi, të cilat janë përkthyer në disa gjuhë. Bëhet fjalë për librin me poezi. Ndërsa merr dorën time. Po, pra edhe poezia ma kishte dhënë këtë mundësi për të udhëtuar në vendet ku përkthehesha, ndërkohë që lexuesi në vendin tim priste prej meje një roman. Kështu vendosa të shkruaj për familjen time. Por ky nuk është libër për fëmijërinë time. Është rrëfim për jetën e një peshkatari në brigjet veriore të Spanjës. Ondarroa, yes. Ondarroa is my hometown. Ondarroa, qyteti im I lindjes. Ky është rrëfim për atë jetë peshkatarësh që kanë bërë më se 3 breza të familjes sime nga ana e babait. Ata kanë jetuar duke peshkuar dhe duke lundruar në Oqeanin Atlantik. Doja të shkruaja për jetën e këtyre njerëzve kaq të lidhur me detin. Doja të shkruaja jo një sagë konvencionale për familjen, por një roman I lindur në shekullin e 21. Për këtë arsye romani frymëzohet nga gjuhët e reja të këtij shekulli, të kibernetikës, dhe libri është kaq fragmentar, saq është fragmentare jeta jone sotme. Për shembull, ndërkohë që jam duke biseduar me ju, I përgjigjem një emaili në Spanjë apo në Amerikë. Prindrit tanë, paraardhësit tanë, kishin një jetë për të jetuar, ndërsa ne të sotshmit jetojmë në shumë dimensione njëherësh. Kjo është çmenduri. Për këtë arsye libri është kaq I copëzuar me kapërcime të shpeshta në vende dhe personazhe. With real things of the lives. Yes, but kapërcime në gjëra reale, në gjëra konkrete të jetës. Ndërsa romani hapet me një fjali sa të magjishme e të pashpjegueshme, aq edhe sintetike që thotë. Peshqit dhe pemët janë një lloj. Fjalia e parë e çdo romani është vërtet e rëndësishme. Më kujtohet në këtë moment Garcia Marquez. Është vërtet momenti për ta kujtuar. Po, dhe fjalia e parë e tij që hap romanin 100 vjet vetmi, është si një portë drejt një bote të re. Shumë vjet më pas, kolonelit Aureliano Buendia, I ndodhur përballë tokës së pushkatimit, do t'i kujtojë ajo pasdreke e largët, kur babai e mori me vete për ta njohur me akullin. Të thuash të drejtën, është fjali me peshë për ta nisur një roman dhe për të mos e ndalur leximin. Edhe unë doja diçka të ngjashme për romanin tim. Dhe vendosa për këtë fjali që përmendet për pemët dhe peshqit. Përse pra janë të ngjashëm peshqit dhe pemët? Ngjajnë nga unazat, nga një unaz për çdo vit që shkon, na lejon të njohim moshën e pemës nga trungu I saj. Ashtu si jetën e peshqve që rriten pareshtur, e njohim nga unazat në luspa. Më duk interesante që t'i lidhja këto dy gjëra të ndryshme për të treguar që sidoqoftë janë të njëjta. Ato ngjajnë. Mado mendja se kjo gjë vlen edhe për njerëzit, pavarësisht ku ne jetojmë. Në Tiranë apo Bilbao, ne ngjajmë. Ne jemi njësoj, kemi diçka që mund të na lidh, të na bashkojë. Bilbao, New York, Bilbao është libër për lidhjet e shkatëruara familjare, për shkak të luftës dhe pas luftës në Spanjë. Është një libër për këndvështrimet e ndryshme mbi jetën, për ideologjitë e ndryshme, të cilat nuk arrin t'i ndajnë dot deri në fund njerëzit, sa do të kundërta t'i kenë pikpamjet. Vendet kanë shumë rëndësi për këtë roman dhe mënyra se si ju zhvendoseni nga njëri vend në tjetrin, nga Ondarroa në New York, nga Ondarroa në Rokall, për të treguar përmes tyre historinë e prindërve dhe të gjyshërve, për të treguar historinë e vetë vendeve gjatë luftës civile të regjimit të Frankos. Është vërtet që vendet këtu marrin rëndësi të veçantë. Vetë titulli Bilbao, New York, Bilbao përcakton një fluturim me avion.
Për baskët, Bilbao është kryeqyteti ekonomik i vendit. Nëse New Yorku është një kërthizë kulturore e botës, Bilbao është një qytet i vogël, diku në një cep gjeografik në anën tjetër të oqeanit. Dje në avion, gjatë udhëtimit por këtu, isha duke lexuar diçka nga filozofi Zygmunt Bauman, një tekst ku ai flet për një shoqëri multicentrate të kohës sonë. Dhe kjo është e vërtet, si për vendet e vogla për të cilat flas në romanin tim, por edhe për vende si Shqipëria. Romani im tregon se si një vend i vogël, me një gjuhë të vjetër, jeton në kohën e globalizimit. Një nga çështjet e mëdha të librit është pikërisht kjo, raporti i një vendi të vogël me një vend të madh, raporti i një kulture të vogël me një kulturë të madhe. A mundet të mbijetojmë në një kohë të tillë të globalizimit? Pikërisht për këtë them pse vendet marrin një rëndësi të veçantë. Unë flas për New Yorkun, Frankfurtin, për qytetet e mëdha, por flas edhe për vende tmerrsisht të vogla, si Rokalli, një shkëmb buzë oqeanit. Ku nuk ka këmbë njeriu dhe nuk ka jetë. Por ama për mua dhe imagjinatën time është vend i rëndësishëm, një vend ku i mat punoj për 30-40 vjet si peshkatar. Them se krahas kontrastit të vendeve, është me rëndësi edhe kontrasti i kohëve në këtë roman. Nga njëra anë është koha e Takimetit, ai largohej nga shtëpia për peshkim në Rokall për një muaj të tërë. Nga ana tjetër është koha ime, koha e personazhit kryesor të këtij romani, që në fluturim ndjek nga avioni poshtë ujërat ku ka peshkuar jati. Koha e tij ecën shumë shpejt brenda 8 orëve, aq sa zgjat fluturimi Bilbao-New York, ndërsa udhëtimi i babait është vërtet i vështirë dhe i ngadalt. Është edhe ky një kontrast midis ritmit të shpejtë të jetës sot dhe të jetës së 40 viteve përpara. Kirmen, I like the way you... Më pëlqen mënyra se si hyn politika në roman, historia politike e baskëve, kontradiktat midis republikanëve dhe nacionalistëve në Ondaroa. Në këtë kontekst, është sidomos e bukur fjalia që shkruani. Por një gjë janë idet dhe tjetër gjë është zemra. One thing are the ideas, Yes. and another thing is the heart. Yes, yes. Yes, this is beautiful. This is a sentence of the sister of my grandma. Po, është e bukur. Është një fjali e motrës së gjyshës sime. Po, është e vërtet, sepse ky libër u shkrua më 2008-ën, kur ne i përjetonim luftimet e jetës, nacionalistëve separatist bask. Ekzistonte ky konflikt në vendet baske, ku ne luftonim me veten tonë. Prandaj doja të tregoja historinë e atyre njerëzve, të cilët janë më të rëndësishëm se ideologjitë dhe idetë e mëdha. Historia në këtë libër është si një gur i madh i rënd në jetën e njerëzve. Kur njerëzit zihen keq në situata të vështira, ata e ndihmojnë njëri tjetrin, pavarësisht se mendojnë ndryshe. There are so many different... Ka shumë këndvështrime te ky libër dhe oraliteti është një rrugë për t'i bërë bashkë të gjitha, për t'i lidhur në një rrëfim modern edhe këngët, kujtimet, përrallën, legjendën. Memories, tales, legends. I think orality is really alive. Unë them që oraliteti është kthyer në fakt në një tipar të kohës sonë. Pastaj në letërsinë dhe në jetën time, oraliteti ka një vend të veçantë. Kur isha fëmijë dhe jetonim si familje peshkatarësh, burrat e familjes ishin gjithnjë të ikur. Dhe unë mbaj mend veten time të vogël poshtë tavolinës së kuzhinës. Aty në atë vend ku nëna dhe gjyshet flisnin dhe tregonin histori. Prandaj them që jam bërë shkrimtar fal historive gojore. That's why I'm a writer. Because of the orality. So Yes. you have written in your book that your father... Ju shkruani që babait nuk I pëlqente të fliste për të shkuarën, ndërsa nga familja e nënës dini qindra historira. 100 stories. It's interesting, really interesting, because the family of Është tërheqëse kjo pjesë për të treguar që familja e babait tim ishte në anën e fituesve të luftës, pra me ata që mbështetën Francisco Francon. Familja e nënës sime ishte në anën e humbësve, dhe ishin pikërisht fituesit që refuzonin të flisnin për të shkuarën, se si e fituan luftën. Ata donin të harronin, përkarshi tyre që ndronin humbësit, që gjithnjë kanë dëshirën për të folur dhe për të treguar për vitet e luftës dhe të pas luftës. Thënë ndryshe, fituesit shkruajnë historinë, por janë humbësit që e tregojnë atë. Write the history, but losers tell
the history. And how do you find today? Dhe si gjeni Kirmen, sot, Kirmen, these këto kontradikta të së shkuarës? These contradicts of the past. Now we can Vetëm së fundi ne po mundim të flasim për të shkuarën. Gjyshrit e mi luftonin kundër njëri tjetrit, ndërsa brezi, prindërve të mi, është brezi i heshtjes. Dhe vim të brezi ku bëj pjesë unë, që më në fund pas kaq shumë vitesh, mund të flas për të shkuarën. that we can start to speak. There is a challenge in this book. Ka një sfidë ky libër që ka të bëjë me stilin dhe strukturën, se si ju e fshihni veten. Pra, ne nuk e shohim autorin edhe pse ai është i pranishëm kudo. And I would like to compare Do doja ta this krahasoja me situation shembujt nga with, piktura, the me painting tablot of Van Eyck Çifti Arnolfini i Van Eyckut dhe Meninas e Velasquezit që ju i sillni në roman. Pra, përse kjo strukturë, Kirmen? So, why this structure, Kirmen? Kur flasim për stilin dhe strukturën e këtij romani, gjën më të rëndësishme unë do të quaja zërin. Ai zë që tregon dhe që përfaqëson autorin narrator, është zë kujtues që kërcen nga një histori të tjetra, nga një moshë të tjetra, nga një karakter të tjetri. Sepse unë jam duke treguar procesin e shkrimit të këtij romani. Autori është nisur në këtë fluturim nga Bilbao drejt New Yorkut, dhe gjatë fluturimit ai kujton gjëra të jetës. Janë 8 orë kujtime, aq sa zgjat fluturimi, por romani nuk shfaqet asnjëherë. Është një libër që nuk e pranon lexuesin në rol pasiv. This is not a passive reader. You are Ka ndryshuar stili juaj në shkrimin e prozës? After this novel, which is so personal for me and so innovative novel. Pas këtij romani kaq personal dhe inovativ, doja të shkruaja një histori që më lidhte me një nga miqtë e mi më të mirë dhe që sot nuk jeton më. Para se të vdiste më kërkoj të shkruaja historinë e një heroi. Për mua heronjt janë të mërzitshëm, sepse janë të pabesueshëm, por bëhet fjalë për një njeri që ndihmon një njeri tjetër, pra një lloj heroi anonim. Dhe shkrova një roman që është historia e një heroi të vogël të luftës së dytë botërore. Është një shkrimtar dhe përkthyes nga Belgjika që adopton një fëmijë bask. Është një histori sentimentale dhe aktualisht jam duke shkruar romanin e tretë me shumë linja dhe personazhe. A lot of stories. It's beautiful. It seems sometimes Duket nga një herë sikur autori i këtij romani shikon me sytë e Bastidës, arkitektit të Bilbaos, në kuptimin që morali i jetës së këtij njeriu dhe qëndrimi që ai mban ndaj së shkuarës identifikohet me faljen. Falja është hakmarrja e tij e vetme. forgiveness. Yes, this sentence is so Kjo fjali e vendosur në gojën e Bastidës është me kaq vlerë sepse shoqëritë nuk duhet të harrojnë. Ato duhet ta qartësojnë të shkuarën e tyre, por pasi ta kenë hedhur këtë hap të parë, atëherë ju duhet të krijojnë një raport me harresën. Unë mendoj se harresa është nevojë për shoqëritë, për vendet, për njerëzit dhe jetën e tyre. Ti s'mund të jetosh gjithnjë duke kujtuar të shkuarën. Jo, duhet të harrosh që të jesh i lirë. You have to forget to be free. Reading this novel, you smell Kur lexon këtë roman, ndjen aromën e gjuhës baske, e një mentaliteti dhe një kulture me rrënjë të thella. Për shembull, një gest i bukur dhe i dashur shprehet me fjalët maite maite, që do të thotë të kam xhan, shqetësohem për ty. Sigurisht që ju e doni shumë këtë gjuhë, dhe kjo duket në lartësinë e shprehjes së mundësive dhe mendimit që gjen në romanin Bilbao New York Bilbao. Si është gjendja e letërsisë baske sot dhe si përfaqësohet gjuha baske në kulturën tuaj? this language. We are just 800,000. Gjuha baske është gjuhë e vogël që flitet nga 800.000 bask. Është një gjuhë e vjetër, edhe pse libri i parë poetik është shkruar në shekullin e 16. Gjithnjë ka ekzistuar tek ne shqetësimi, a do të ketë jetë të gjatë kjo gjuhë, apo do të vdes dhe do të zhduket. Por tani duket në pozita të shëndetshme. Kemi shkrimtarë shumë të mirë që shkruajnë në gjuhën baske. Kemi shtyp dhe media në gjuhën baske, shtëpi botuese, kritik. Them se do të ketë jetë të gjatë. Alive. I don't know how many years, but yes. You are lucky because this novel won Ju jeni me fat, Spanish sepse romani ka fituar çmimin kombëtar të letërsisë në Spanjë. A gjen vështirësi letërsia juaj për të përkthyer në gjuhën spanjolle? into Spanish? No. There are really good translators, and I did the translation. Jo, nuk është e vështirë. Ka përkthyes shumë të mirë. Unë vetë përkthej në spanjisht. Ne baskët jemi biling, kështu që mund të flasësh spanjisht me miqt dhe gjuhën baske ta flasësh në familje me nënën tënde, me gruan. Or your wife.
Shikoj që e pëlqeni shumë Lorkën. I like Lorca. Është vërtet, e kam dashur dhe e dua Lorkën, poezinë e tij për shumë arsye. Por aktualisht janë të shumtë autorët që më pëlqejnë. Orhan Pamuk, Kodzi, madje edhe shkrimtari juaj Ismail Kadare. Më ka pëlqyer Kronik në gur. City of Stone, yes. Ju falenderoj shumë. Thank you.